Të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndihni Armand Duka u rizgjodh sot presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit përballë deputetit socialist Bashkim Fino. Tensionet e fushatës mbetën jashtë sallës asamblesë dhe pas daljes së rezultatit final Bashkim Fino uroi Armand Dukën, por zoti Fino tha se do ta ankimojë rezultatin në gjykatë për shkak të një procesi sipas tij pa rregull nga pjesëmarrja në votim e shoqatave sportive. Një ditë pasi Top Channel publikoi dokumenta ekskluziv të një koncensioni të fshehtë për 2 hidrocentrale mbi kanionet e Osumit, një zonë mbrojtur si monument natyror, skandali thellohet më tej, siç rezulton nga një dokument i Agjencisë së Zonave të Mbrojtura. Hidrocentralet kanë një mospërputhje të vendodhjes sipas koordinatave me lejet e marra, reagoi pas tij lajmi i Ministrisë Energjetikës që u zotua ta anulloj koncensionin në rast shkeljesh. Mbi 7.000 bagti rrezikohen në zonën e Darzezës në Fier. Ato janë të shpërndara në 60 stane, ku përveç bagtive të banorëve vijnë edhe bagti nga zona të ndryshme për të dimruar. Kafshët janë në mes të ujit, që ende nuk është larguar dhe nuk kanë më as ushqim. Në mbrëmje ndër të tjera në këtë edicion informativ do të ndiqni në një konferencë për shtyp sot në mbrëmje guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Sejko njoftoi synimin e bankës për të ulur përdorimin e euros në ekonominë shqiptare. Për këtë, Banka e Shqipërisë do të aplikojë një sërmasash që do të prekin direkt bankat e nivelit të dytë e më pas edhe qytetarët. Banka e Shqipërisë kërkon dekurajimin e dhënies së kredive në euro dhe uljen e depozitave në valutë. Ndërkohë që Shqipëria synon antarësimin në Bashkimin Evropian, strategjia për zgjerimin me vendet e Ballkanit Perëndimor përmban një sër kushtesh. Brukseli vë theksin tek lufta kundër korrupsionit, forcimi i shtetit ligjor dhe marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë. Për këtë u shpreh sot edhe komisioneri për zgjerimin Johannes Han. Këngëtari shqiptar Ermal Meta u pezullua nga Sanremo pas tuhis mediatike se kënga e tij dhe italianit Fabrizio Moro kishte ngjashmëri me një këngë të vitit 2016. Rai bëri disa deklarata që e linin të paqartë fatin e tij, por ai u pezullua në mbrëmje, ndërsa avokatët do të jenë ata që do të vlerësojnë përvijimin e mëtejshëm të garës. Armand Duka u rizgjodh sot presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit përballë deputetit socialist Bashkim Fino. Tensionet e fushatës me akuza për abuzime financiare dhe ndërhyrje politike mbetën jashtë sallës asamblesë. Pas daljes së rezultatit final, Bashkim Fino uroi Armand Dukën, por zoti Fino tha se do të ankimojë rezultatin në gjykatë për shkak të një procesi sipas tij të parregull nga pjesëmarrja në votim e shoqatave sportive. Këto zgjedhjet Federatës i ndoqi gazetari Endi Tufa dhe sapo kronika të jetë gati, ne do ta transmetojmë. Një ditë pasi Top Channel publikoi dokumente ekskluziv të një koncensioni të fshehtë për 2 hidrocentrale mbi kanionet e Osumit, një zonë mbrojtur si monument natyre, skandali thellohet më tej. Siç rezulton nga një dokument i Agjencisë së Zonave të Mbrojtura, hidrocentralet kanë një mospërputhje të vendodhjes sipas koordinatave me lejet e marra. Detajet i sjell Klodian Tomori. Skandali i hidrocentraleve mbi kanionet e Osumit thellohet më tej. Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura deklaron se leja mjedisore për hecet ka parregullsi ligjore dhe madje ka ndryshuar koordinatat ku do të ndërtohen hidrocentralet. Skandali zbulohet nga një memo zyrtare që Agjencia e Zonave të Mbrojtura i dërgon Ministrisë së Mjedisit. Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura ka vërejtur disa parregullsi ligjore që lidhen me mospërputhjen e vendodhjes sipas koordinatave me lejet e marra. Kjo është njësoj si kur një ndërtues të zhvendos një pallat përtej gjurmës së lejuar apo si kur të shtoj kate shtesë mbi lejen e miratuar, vetëm se nëpër masa më të mëdha, sepse ka të bëjë me një hidrocentral në një mjedis ligjërisht të mbrojtur. Vlerësimi i ndikimit mjedisor është një nga lejet më të rëndësishme për miratimin e një projekti. Kjo leje lëshohet nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit dhe duhet të certifikojë projektin për impaktin mjedisor. Sipas dokumentave, rezulton se leja për 2 hecet mbi kanionin e Osumit është dhënë në mars të vitit 2015 me firmën e ish-drejtorit Julian Beqiraj. Por sipas Agjencisë së Zonave të Mbrojtura, parregullsitë ligjore në leje dhe ndërrimi i koordinatave ku do të ndërtohen hidrocentralet e bëjnë lejen të paligjshme. Të martën Top Channel publikoi ekskluzivisht dokumentat që faktojnë se qeveria në mënyrë të heshtur ka miratuar ndërtimin e 2 hidrocentraleve mbi kanionet e Osumit duke rrezikuar kështu shkatërrimin e një prej atraksioneve më të bukura turistike në vend.
Qeveria reagoi për herë të parë pas denoncimit nga Top Channel të planit për ndërtimin e 2 hidrocentraleve mbi kanionet e Osumit. Ministri e Energjisë deklaroi se i ka kërkuar Ministrisë Mjedisit të verifikojë lejen mjedisore të 2 hidrocentraleve. Sipas ministrisë, që drejtohet nga Damian Gjiknuri, nëse leja mjedisore do të rezultojë pa rregull dhe Ministria e Mjedisit kryen revokimin e saj, atëherë Dikasteri i Energjisë është i gatshëm të nisë procedurat për anullimin e koncesionit. Në fund të deklaratës, Ministria e Energjisë thotë se është e gatshme të ngrejë edhe një grup të përbashkët pune për shqyrtimin e këtij koncesioni. Giganti ndërkombëtar i financave Standard & Poor's në raportin e fundit për Shqipërinë thotë se vlerësimi për vendin tonë penalizohet pikërisht prej zbatimit të dobët të ligjit, korrupsioni përhapur dhe institucionet jo efektive, por mbështetet nga forcimi i financave publike. Ndaj në lidhje me perspektivën e qëndrueshme të borxhit publik, Standard & Poor's me qendër në New York konfirmon për Shqipërinë notën B+, që futet tek notat e ulta, por është megjithatë nota më e lartë që vendi ynë ka pasur ndonjëherë. Sipas raportit, Shqipëria do të vazhdojë në rrugën e rritjes relativisht të shpejtë ekonomike dhe të konsolidimit fiskal, çka do të mbështesë uljen graduale të borxhit publik. Por Standard & Poor's paralajmëron se rimëkëmbja e ekonomisë shqiptare mund të dëmtohet nga kriza e gjatë e kreditimit, pra niveli ulët i kredive që japin bankat shqiptare. Banka e Shqipërisë, institucioni kryesor financiar në vend, synon të ulë përdorimin e euros në ekonominë shqiptare. Për këtë, Banka e Shqipërisë do të aplikojë një seri masash që do të prekin direkt bankat e nivelit të dytë dhe më pas edhe qytetarët. Banka e Shqipërisë kërkon dekurajimin e dhënies së kredive në euro dhe uljen e depozitave në valutë. Banka e Shqipërisë miratoi një paketë masash ligjore të cilat synojnë të ulin përdorimin e euros në ekonominë shqiptare. Këto ndryshime rregullative synojnë ta bëjnë më të kushtueshme, pra më pak të preferuar, veprimtarinë në valutë të sektorit bankar dhe të forcojnë mekanizmat e ndërgjegjësimit të huamarrësve, veçanërisht atyre individëve të pambrojtur nga rreziku i kursit këmbimit, por rreziqet që shoqërojnë huamarrjen në valutë. Paketa rrit kostot për bankat nëse ato pranojnë depozita në euro ose japin kredi në këtë monedhë. Sipas guvernatorit, këto masa do të ulin rreziqet për ekonominë. Ky proces kërkon një angazhim afatgjat, ndaj këto masa do të plotësohen edhe me masa të tjera në të ardhmen, nëse do të shihet e nevojshme. Në çdo rast, Banka e Shqipërisë do të veprojë gradualisht dhe në konsultim me industrinë bankare. Ulja e përdorimit të euros në ekonomi është rekomanduar dhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, si dhe Agjencia e Vlerësimit Standard & Poor's. Sipas tyre, kjo masë nxit ekonominë dhe forcon qëndrueshmërinë financiare të vendit. Rikthehemi edhe njëherë lajmi të parë për zgjedhjen e Armand Dukës në krye të Federatës Shqiptare të Futbollit, i cili fitoi përballë deputetit socialist Bashkim Fino. Asambleja Zgjedhore e Federatës Shqiptare të Futbollit mblodhi në qytetin e Durrësit të gjithë delegatët me të drejtë vote për të zgjedhur organet e reja drejtuese të federatës. Tensioni i ditëve të fushatës mbeti jashtë sallës së asamblesë. Kryetari i Bashkisë së Lushnjës, ekipi i të cilit kishte propozuar kandidaturën e Bashkim Finos, ringriti edhe një herë çështjen e të drejtës së votës së shoqatave sportive, disa prej të cilave të paregjistruara në gjykatë. Gjatë fushatës zoti Fino mbështeti fort idenë se 12 shoqata sportive anëtare të asamblesë ishin të paligjshme. Kësaj çështje u përgjigj aty avokati Artan Ajdari, dhe në ato moment antar i komitetit ekzekutiv të federatës. Avokati Ajdari sqaroi se regjistrimi në gjykatë i shoqatave është një procedurë formale, që nuk ndikon në pjesëmarrjen e tyre në asamble. Pas këtij momenti asamblesë u drejtuan për herë të fundit të 3 kandidatët. Votimi krijoi një moment pritje, jo vetëm brenda në sallë, por edhe jashtë saj. Si për ironi të situatës, këta fëmijë që luanin futboll në rër, ishin aty si për të treguar se futbolli do të vazhdonte, pavarësisht rezultatit mes Dukës, Finos dhe Halës. Raundi i parë përfundoi pa arritur shumicën e cilësuar prej 2/3 të votës. Armand Duka mori 39 vota, Bashkim Fino 22 dhe Hala asnjë. 4 vota dolën të pavlefshme. Në këtë mënyrë Duka dhe Fino shkuan në balotazh. Raundi i dytë konfirmoi prirjen e votës, edhe pse presidenti i ri do t'i mjaftonte një shumicë thjesht 50+1, por Armand Duka mori 38 vota, një më pak se në raundin e parë, dhe Bashkim Fino 24, 2 më shumë se në raundin e parë. 3 vota dolën të pavlefshme. Armand Duka fitoi kështu me 14 vota diferencë mandatin e 5 në krye të Federatës Shqiptare të Futbollit, duke mos i lënë asnjë mundësi rivalit Fino përveç përqafimit dhe urimit. Gjithsesi për Bashkim Fino zgjedhjet nuk përfundojnë këtu. Jam i zgënjur nga rezultati sepse unë prisja diçka të tillë, sepse procesi që i pa rregullt në sensin e listave të delegatëve, të cilën ne i kemi denoncuar prej kohësh,
dhe po të shikoni dhe diferencën prej 14 votash janë ato që ne kemi thënë gjatë gjithë këtij muaji, 12 shoqatat janë ilegale, të pa ndershme në këtë votim, të cilat ne do vazhdojmë procesin ton ligjor dhe gjyqësor, nuk diskutohet. Natyrisht ne do të respektojmë gjykatat shqiptare dhe pastaj do të vazhdojmë dhe mëtej, jo vetëm në KAS, por edhe në FIFA. Ndërkohë që përduken gjithçka shkoi sipas parashikimit të tij. Dua t'ju falenderoj gjithëve për këtë asamble, e cila u krye brenda gjitha standardeve, e cila dëshmon dhe njëherë se ne jemi bërë vërtet një organizat me standarde të larta brenda shoqërisë shqiptare. I kënaqur nga procesi e gjithçka ndodhi ishte edhe vëzhguesi UEFA-s zëvendës presidenti Gregori Surkis. Mendimi im është se familja e futbollit shqiptar tregoi sot një nivel të lartë të tolerancës, pavarësisht të gjitha vështirësive që pati në ditën e fundit përpara punimeve të asamblesë së përgjithshme. Delegatët demonstruan një nivel të lartë të parimeve të demokracisë dhe transparencës. Gjëja kryesore mendoj se është respekti ndaj njëri tjetrit. Sigurisht që pati një kandidat fitues nga këto zgjedhje. Pati gjithashtu dy kandidatë që nuk ja dolën me sukses në këtë garë. Por mendimi im është se nuk ka të humbur. Nuk është domosdoshmëri të jesh presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit për të ndihmuar futbollin lokal të zhvillohet në mënyrë të suksesshme. Duke parë programin e kandidatëve të tjerë, veçanërisht të Finos, besoj se ai ka ide të qarta se si mund të ndihmojë futbollin shqiptar drejt progresit. Më pas asambleja vazhdoi me votimin për 9 anëtarë të komitetit ekzekutiv mes 23 kandidatëve. Në fund fitues dolën Bardyr Mingjozi, Edvin Libohova, Enkeleda Libej, Ekrem Spahiu, Abdyl Kuriu, Arben Dervishaj, Vasil Bici, Lutfi Nuri dhe Bardyr Liera. Një komitet që përbëhet nga 2 politikan, 5 biznesmen dhe vetëm 2 nga bota e sportit. Shqipëria synon anëtarësimin në Bashkimin Evropian dhe strategjia për zgjerimin me vendet e Ballkanit Perëndimor përmban një sër kushtesh. Brukseli vë theksin tek lufta kundër korrupsionit, forcimi i shtetit ligjor dhe marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë. Detajet i sjell Merita Haklaj. Secili prej 6 vendeve të Ballkanit do ta ketë të pamundur integrimin në Bashkimin Evropian nëse nuk ka forcuar shtetin ligjor dhe nuk ka zgjidhur një herë mirë problemet me fqinjet. Në atë që Bashkimi Evropian e quan si një perspektivë të besueshme zgjerimi për rajonin, theksohet që shtetet ballkanike duhet të zhdukin elementet e kapjes së shtetit, lidhjet me krimin organizuar dhe korrupsionin në të gjitha nivelet e qeverisjes dhe përzierjen e interesave private me ato publike. Kërkohet gjyqësor i fuqizuar dukshëm dhe i pavarur dhe thelbësor konsiderohet funksionimi i strukturave të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Dialogu politik në parlament vlerësohet i domosdoshëm. Në këtë kontekst theksohet nevoja që qeveria të sigurojë opozitës mundësinë për të bërë plotësisht rolin e saj dhe që opozita të përfshihet në procese demokratike në mënyrë konstruktive. Zgjedhjet duhet të jenë të lira të ndershme. Një kërkesë e detyrueshme Bashkimit Evropian është pajtimi dhe marrëdhëniet e mira të fqinjësisë, pasi Unioni nuk do të pranojë të importojë mosmarrveshje dhe paqëndrueshmëri brenda vetës. Veçanërisht sinjali bëhet i qartë për Serbinë dhe Kosovën. Zgjidhjet përfundimtare dhe detyruese duhet të gjenden dhe zbatohen para se një vend të antarësohet, thuhet në strategji, ndërsa liderët e rajonit nuk duhet të lënë asnjë dyshim që orientimi i tyre strategjik është Bashkimi Evropian. 4 fushat e tjera ku Unioni dhe Ballkani lidhen në këtë udhërfyes integrimi janë siguria dhe migracioni, zhvillimi social-ekonomik, transporti dhe ndërlidhja e energjisë, si dhe agenda digjitale. Gjermanët duket se janë skeptik për antarësime të reja nga vendet e Ballkanit Perëndimor, por komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn në një intervistë për median gjermane Deutsche Welle foli për nevojën për të afruar këto vende me Bashkimin Evropian. Strategjia e BE-s për Ballkanin e prezantuar një ditë më parë në Bruksel shënoi zyrtarisht ndryshimin e paralajmëruar të kursit pas zotimeve të mëhershme për frenimin e zgjerimit në vazhdim të një pranimi të nxituar të Rumanisë dhe Bullgarisë. Por skepticizmi i disa vendeve anëtare, sidomos Gjermanisë, nuk mungon. Intervistën e saj me komisionerin Johannes Hahn pas paraqitjes së dokumentit, Deutsche Welle nis pikërisht me shqetësimin që buron nga problemet e mëdha të rajonit si korrupsioni, mosmarrveshjet e kufive apo situata ekonomike. Çfarë është mbllokun të besojë se disa prej vendeve të Ballkanit Perëndimor do të mund të bëhen pjesë e tij në 2025-ën? Përgjigjja e Hanit përmbledhet në argumentin se është në interesin e BE-s të eksportojë stabilitet me qëllimin të pengohet paqëndrueshmëria. Njerëzit në rajone meritojnë afrimin me ne dhe është gjithashtu në interesin ton që të shmangim rrjedhjen e trurit nga këto vende, tha zyrtari i lartë evropian. 2025-a sipas tij nuk duhet parë si një përkufizim i qartë kohor, por thjesht si përcaktim indikativ ose si nxitje për të shtyrë liderët rajonal të përmbushin detyrat që kanë.
Në përkufizimin e EU Observer, i cili merr gjithashtu në analizë zhvillimet e një dite më parë, korrupsioni dhe krimi organizuar mbeten endemik në Ballkan. Shqipëria, thot ai, ka hyrë një reforme ambicioze të gjyqësorit, por ky nuk është veç se fillimi i punës. Gazeta online që mbulon ngjarjet brenda BE-s i përshkrua negociatat e antarësimit si shansin më të mirë të rajonit për një transformim të pakthyeshëm, por komisionit shton ajo do t'i duhet të përdor mjetet e tij të reja për t'i vënë politikanët nën presionin të kapërcejnë oligarkit dhe të ndërmarrin reforma kuptim plota. Një ditë pas publikimit të strategjisë së zgjerimit të Bashkimit Evropian drejt Ballkanit Perëndimor, kryeministri Edi Rama mori pjesë në konferencën kushtuar reformimit të shërbimeve. Kryeministri zgjodhi të mos thotë asnjë fjalë për strategjinë, por u ndal tek reforma në administratë, që është megjithatë një nga 5 përparësitë e Shqipërisë për çeljen e negociatave me Brukselin. Administrata është i pari prej 5 prioriteteve të Shqipërisë për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian, por kryeministri nuk tha asnjë fjalë për strategjinë e zgjerimit publikuar një ditë më parë në Bruksel. Ai u fokusua te reforma në administratë që ka ndërmarrë qeveria. Ne shkurtojmë 1360 vjet pritje në një vit vetëm, duke shkurtuar duart e shtetit në jetën dhe në xhepin e qytetarëve dhe të sipërmarrjes. Është një reformë antitepsi e mirëfillt. Pjesë e skenografisë ishin dhe disa qytetarë që i kishin zgjidhur zvarritjet nga administrata duke u ankuar në platformën online të bashkëqeverisjes. Por jo të gjithë ishin të mësuar si kryeministri me eventet me regji qendrore. Certifikat prone? Ke emocione, shoh që ke emocione, po mos ke emocione fare. Thjesht më shiko mua këtu dhe ma trego rastin, mos shiko mikrofonin se mikrofoni është problem të emocionon. Kryeministri ishte i vetëdijshëm se për qytetarët problem nuk është vetëm korrupsioni në administratë. Do fillojnë edhe ankesat për sjelljen, edhe për buzëqeshjen, edhe më tha mirëmëngjes po më pa me sy të keq. Edhe për këto do ketë sanksione. Kurse korrupsioni zyrtarëve të lartë sipas kryeministrit ka ilaç vetëm reformën në drejtësi dhe vettingun, bashkë me ndëshkimet që do të pasojnë. Bashkimi i zyrës së pronave me atë të legalizimeve u bë për të shkurtuar burokracitë dhe sorollatjet e njerëzve, por në Berat radhët dhe sorollatjet janë shtuar. Në ambientet e zyrës vendore të regjistrimit të pasurive dhe paluajtshme në Berat gjen gjithmonë radhë qytetarësh. Megjithse ky institucion e ka përmirësuar disi shërbimin me ardhin e drejtorit të ri 6 muaj më parë, qindra qytetarë prej vitesh ende nuk kanë gjetur zgjidhjen e problemeve me pronën e tyre. Zvarritjet burokratike kanë vonuar marrjen e certifikatës së pronësisë në rastin e kësaj banore. Kjo është problemi tash do të prapë shkon bashkinë u duaj burrë. Por shtëpi që kam unë janë hedhur punat. Është bërë nga Teresa, s'po gjendem. Gabimin e prapë nuk po del kjo. Shtëpia nuk hidhet me mua. Është ka unë një dosje e fshatit Banaj, nuk po e gjej. Drejtori i ZVRPP së Beratit, Robert Poçi, thotë se kur ka marrë detyrën ka gjetur një mal me dosje që prisnin për verifikime që janë shqyrtuar ose janë në proces ende. Por sipas tij situata mund të rëndohet sërish dhe të krijohet jo pak amulli nga projekti për bashkimin e dy institucioneve, ZRPP-s dhe Aluiznit. Bashkimi i dy sistemeve, i sistemit të legalizimit dhe të zyrave të regjistrimit, është akoma shumë shpejt për të bërë. Në momentin kur të përfundojë gjithë procesi legalizimit, atëherë mund të bashkohen të dy institucionet. Vendimi i Këshillit Ministrar 904 për rikonfirmim të AMTP-ve në njësitë vendore, për mendimin tim duhet të zhbehet. Sepse më tepër është ngarkuar procedura burokratike dhe qytetarët më shumë po sorrollaten për shkak të këtij vendimi. Mbi 7.000 kokë bagti rrezikohen në zonën e Darzezës në Fier. Ato janë 60 stane të shpërndarë në këtë zonë ku përveç banorëve vijnë edhe tufa nga zona të ndryshme për të dimëruar. Shpëtim Cane dhe Neritan Trifoni ishin në ishullin e krijuar me syrave, ku ndodhen tufat e bagtive të rrezikuara. Stani i Rushdi Hoxhës është një prej 60 staneve që janë përmbytur 3 herë në 3 vite, 2 prej të cilëve vetëm gjatë 2 muajve të fundit. Në shkurt të 2015-s, familja u izolua krejtësisht nga ujë, ndërsa ngordhën 150 dele. Kjo familje përbëhet nga 8 antarë dhe të gjitha të ardhurat financiare i sigurojnë vetëm nga puna në stan. Në këtë mbytjen e dytë, neve nuk na ka ngel gjë as të mbjell, as bazë ushqimore, jo për mua që jam këtu, po të gjithë stanet, siç pat këtë stanin tim. Bashkëshortja e Rushdiut, Resmia, tregon për dëmet e shkaktuara nga 2 përmbytjet e fundit. Tash nuk kemi ngritur duart për pjetë, i kam hapur fëmijët vend e pa vend. Mua më vjen turp kur vjen ujë që ti marrën telefon njerëzit e mi, tu them që jam mbytur prap,
se stre vetëm në për familjar të gjejmë, nuk gjejmë stre tjetër. Të njëjtin shqetësim ka edhe pronari një stani tjetër. Aktualisht ne nuk kemi as një fije bardhe, kasht, as një lloj. Sepse i kemi konsumuar dhe ndihmat që na pruri bashkia, kush na pruri, ato kanë dhënë brenda, gati me regjim stallor, gjë që ne nuk e kemi planifikuar. Në dy fshatrat, Povelç dhe Darzez të njësisë Dërmenas, së bashku me barinjtë ardhur nga Malësia, dimrojnë në këtë zonë 7.000 krerë bakti. Ato janë fermat blektorale që përmbytja i godet më shumë se kurrë. Pasikjes së ujrave për këto bakti nuk ka më ushqim sepse kullotat i mbulon balta. Pas çdo përmbytjeje, familjet e fshatrave të Novoselës nisin luftën me baltën. Banorët e fshatit Fitore po e humbin betejën me Vjosën, e cila i viziton 2 herë në vit. Ata thonë se përmbytjet janë shtuar për shkak të autostradës. Mikel Marsi ishte me banorët e Fitores në Vlorë. Edhe pse lumi Vjosa ka hyrë në shtratin e tij, ujërat në fshatin Fitore të Vlorës nuk janë larguar plotësisht. Banorët po punojnë për të hequr baltën nga banesat e tyre. Një ditë më parë, në këtë rrugë thellësia e ujit ishte 1,5 metër. Sot, aty banorët mund të ecin. Për herë këtë punë kemi, nëse erë dhe lumi, se edhe ura e autostradës është bërë shumë e ngushtë, është bërë 100 metra, edhe është bërë si formë dige ajo. E krijon liqen këtej, edhe andej e qonë pak në pak, kështu që neve përmytemi. Prej vitesh ata po humbasin gjithçka. Arsyen se përse uji mbërri në shtëpi sa herë ka reshje, ata e gjente mënyra se si është ndërtuar rruga e re. Edhe kanalin që e thelluan e shkatëruan, na i kanë hidhur dhe plerat të gjitha në prag të derës. Edhe asnjë farë gjë, asnjë farë ndihme. Fare s'kemi parë, asnjë gjë. I kam shoh kum, i kam shoh plasmas, lumi shpërtheu s'pyeti fare as për mua, as për shtëpinë. Kishte shumë prurje. Biles është futur dhe në pjesën e prapa, në themeli. 2 muaj më parë, banorët e Fitores u përmbytën. Sot janë ende me pasojat e përmbytjes së fundit dhe duket se po e humbin betejën me ujin që ju shkatron gjithçka. Ushtria ndërhyn në pallatin që u pushtua nga dheu dhe balta në Gjirokastër disa ditë më parë. Drejtuesit lokal thonë se banorët pritet të kthehen brenda javës në shtëpitë e tyre, ndërsa bashkia vijon të kërkojë shpalljen e gjendjes emergjencës civile që lidhet me disa situata rrëshqitjesh në qytet. Disa mjetet të ushtrisë kanë filluar ndërhyrjen për largimin e dheut prej pallatit në lagjen Kodra e Shtufit të Gjirokastër. Raporti final gjeologjik që u komunikua nga prefekti Astrid Aliaj këto pasdite rekomandon marrjen e masave me drenazhimin e ujrave, sistemimin e rrjedhjeve sipërfaqësore dhe nëntoksore, ndërtimin e pilotave dhe mbjelljen e pemëve. Këto rekomandime janë të domosdoshme dhe në vazhdimsi, të cilat do të kërkojnë dhe një kohë. Pra banorët, sipas këtyre rekomandimeve do të jenë, si thuaç, të sigurt, por gjithmonë bashkia dhe gjithë pushteti vendor dhe qendror do t'i zbatojë të gjitha këto kërkesat që janë përcaktuar në këto rekomandime. Pritet që banorët të rikthehen në banesa brenda javës pas largimit të dheut, që arrin deri në katin e 3 të pallatit 8 katësh. Bashkia vijon të pretendojë shpalljen e gjendjes së emergjencës civile dhe mungesën e fondeve për të përballuar situatën. Prefekti kërkoi solidaritetin e banorëve të gjithë qarkut për të mbështetur me ndihma financiare familjet të dëmtuara. Dje ju treguam se rruga Tiranë-Durrës është dëmtuar rënd në disa pjesë të saj, sa gropat e krijuara rrezikojnë aksidente dhe shkaktojnë dëmtime të automjeteve. Sot një pjesë e gropave janë mbyllur nga mirëmbajtësit e rrugës. Me njëherë pas transmetimit në Top Channel të situatës problematike në autostradën Tiranë-Durrës, firma kontraktore për mirëmbajtjen e rrugës reagoi duke mbushur gropa të thella në aksin Vorma-Minas që ishin kthyer në burim aksidentesh. Por, si pas ekspertëve, arnimi nuk është një zgjidhje përfundimtare e këtij problemi. Rreshtet e shiut, por edhe mjetet e tonazhit të rënd, me kalimin e kohës hapën sërish gropat. Autostrada Tiranë-Durrës nuk është e vetmja rrugë ku segmentet të caktuara nuk përmbushin standardet e sigurisë rrugore. Policia i ka kërkuar autoritetit rrugor shqiptar ndërhyrje në 10 akse. Ndër rrugët kryesore ku kërkohet ndërhyrje riparuese apo në sinjalistik janë segmentet të autostradës Tiranë-Elbasan, por edhe Lushnjë-Fier.